Në qoftë se ti kishe jetu, domethënë ose kishe ishe kthymi jetu atje, çka kishe ndryshuar ti në luginën e Preshevës si një politikan? Ose çka ju kishe sugjeruar me bën ndryshe që më marr ai vend gjithçka që meriton për shembull? Po sugjerimi është shumë shtir, sidomos spontane këto, po mas parë më shumë me post adresën, më rikthy prap pasivizimin me ndërprerje, sidomos që është problemi, esenca unë vet për shembull jam pasivizum. Që nuk kam më dash, kum lind, kum rrit, ato jam lind po s'kam kur far adresë kur gjyesh. Baba të uke, ti kena me tuka shpija, po s'kem kërfar mundësije, por me vendosu. E kjo është problemi madhë mësë pari, mujtë më rikëthy, më registru prapë ato në vend tu, dhe me mujtë ekonominë, sidomos dhe shkolla Shqipe, por me dhe mundësi pak ma shumë se momentale që është vetëm në shkollë fillore. Dhe kjo gjithë u kanë, mi shkollë ma shumë se shkollë fillore në gjionë Shqipe. Vetëm shkollë fillore ka? Po, në gjionë Shqipe. Nuk ka të mesme apo jo, janë, të universitet apo komonë me të vejgjës, janë në ka. Ato gjithë, edhe, për këtë punë ka shumë që edhe para luftë dhe vitit 80 që i ka ndollë imigrimi parë, ku ka ndollë në Kosovë, në fakt.